shkruan Sokol Vepushaj. Sultani Sholta Gjaçka është e para që zbuloi hilet prej dhelpre të ambasadores Shyrikim kundër mafias dhe veçmas kundër sultanit të Surrelit. Ambasadoria simpatike dhe misterioze nuk ndjente për dashuritë që në themel kanë imoralitetin, degenerimin dhe mashtrimin. Kishte kuptuar se kastat këtej nuk rrëzohen vetëm se humbin respektin, dinjitetin dhe votat. Ndër poezit kundër pabesisë, dyzimit personalitetit të qenieve njerëzore, Babloku shigjetonte ambasadoren me vargjet edhe ëngjëlli edhe djalli flen brenda tek i gjalli. Budallinte fshatit nuk kuptonin asgjë, madje as nuk e dinin se këto vargje ishin marrë nga titulli i librit edhe ëngjëlli edhe djalli janë brenda tek i gjalli. Ribotuar pas 9 viteve nga shtëpia botuese Albin Form më 95-ën me autor Hamid Beqajn. Por po, veçoltës edhe ca sultanisha të tjera të Sarajit i than Bablokut kujdes. Kur ky kuptoi fundin se rruga pas ishte e pamundur të riparohej, nisi të sillej si Putin, të marrë përsipër çmenduri me kinez, rus, serb, rosian si kocke fort anti-amerikane. Ne që jemi të kujdesshëm deri në detaje, shohim se si po bie pa pushim nga mali i pushtetit me shpejtësi marramëndse. Themi pa asnjë pushim pasi në dekadën e fundit fati e përkëdheli si askën tjetër. Dikur ambasadori Aleksandër Arvizu i doli në rrugën e Burgut dhe ja shpëtoi karrigen e pushtetit me një kusht. Arrestosa Liberishën dhe Ilirmetën kanë mëkate mbi kurriz. Babloku nisi naze si i ndershëm, jo po nuk i tradhtoi miqt, kanë bërë edhe të mira për kombin dhe mua e të tjerë. Derisa drejtësia u bë dhalle Adriatic Lalla u bë çor Burgu. Arvizu megjithëse i qeti dha të shtyr poshtë rrugë dhe shkruajti në kablogramet sekrete. Ky kodosh të thyej qafën nuk bën. Aty prapë deshi fati. Meqë secili në fshat qelloi më hajdute anti-amerikan se tjetri, e kapi për dorë ambasadori Donald Lu. Sapo e nxori në rrugë i bëri një ofertë që vetëm budalla inti thon jo. Amerika është këtu për të mirën jo vetëm të shqiptarëve, por edhe të hajdutëve të shqiptarëve, se edhe ata sa më larg shkojnë më keq do të përfundojnë. Kuptoi ambasador. Okej, okay, atëherë dëgjoj. Kam ca peshë grabiçar të rrezikshëm do i kapim. Duhet filluar me Sali Berishën dhe Ilirmetën. Jo miku im, ç'të duash më thuaj, po Saliun e Iliri nuk kam forcë ti ngasmoj. Edhe Lui dha një të shtyr poshtë rrugës dhe përsolli në shtëpinë e bardh postulatin. Këtej të gjithë hajdutët janë bashkë. Edhe aty e deshi fati një yll tjetër shpresë ju shfaq. Meqë të tërë janë një, Yurikim e kapi nga krau, por nuk foli. Kjo çmendi fare Bablokun, sa mendoi edhe në vdekshë në duart e saj më mirë se me ata dy të tjerët, kur e kuptoi se mund t'i shpëtonte transparencës së pasurisë edhe ca u ftillua në bisedë. Mos fol Yuri, ja ku m'ke, jam i joti, bëj ç'të duash. Në do Berishën dhe Metën më thuaj, i shkatroi. Kjo prap nuk foli, priti e priti kur Babloku i doli kallaj se Berishën e Metën i mbron sa veten, diplomati apiceroi syt, buzqeshi, plotsoi dosjen sekrete që ne besojmë se do shpletohet shpejt. Është i pabesë, shet shokut sipas interesave personale, pasi është më i rrezikshëm se ata. Pas gjithë këtyre ngjarjeve që do të shpërthejnë shpejt, do të ishte një skenar spektakolar për Spakun nëse vërtet Sultani Sholta Gjaçka po shkruan librin ja si e preu në besë Yurikim Bablokun. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.